Meritjen e temperaturave është ulur ndjeshëm rreziku i përhapjes së sëmundjes së zjarrit bakterial, i cili preku pemtoret me moll në bashkinë Devoll. Përgjegjësi i sektorit të bujqësisë dhe mbrojtjes së konsumatorit, Ylver Bylykbashi, thotë se për fat të mirë kjo sëmundje nuk pati përhapje të gjerë, ndërkohë që u morën masa në kohë për luftimin e saj. Ai u këshillon fermerëve që të kryejnë dezinfektimin e mjeteve prerëse kur të bëjnë pastrimin e degëve, në mënyrë që të mos përhapet infeksioni nga një pemë në tjetrën. Kushtet teknike të përhapjes, bakteri ka deri në temperaturën 25 gradë. Mbi 25 gradë, ai bie në gjendje latente. Në këto momente, i rekomandojnë fermerëve që të bëjnë pastrimin, prerjen e atyre degëzave të cilat kanë qenë të infektuara me zjarrin bakterial, sepse në këto momente gjatë prerjes dhe grumbullimit djegjes së tyre nuk kemi mundësi për përhapjen e tij pasi temperaturat janë të larta dhe kur të filloj pastaj sezoni i temperaturat të freskëta, uljes temperaturës dhe lagështisë në vjeshtë, ne të kemi të higjenizuar, të pastruar pemtoren nga këto mbeturina të infeksionit nga zjarri bakterial. Sëmundja e zjarrit bakterial ishte shfaqur në këtë zonë para 10 vitesh, duke shkaktuar dëme të konsiderueshme në pemtore, kryesisht ato me moll, ndërsa këtë vit dëmtime pati në sipërfaqe të vogla, në pemtoret me moll të fshatrave Vranisht, Pilur dhe Progër.